Judas, letra e apostolit Jud. Kapitulli i parë nga fillimi, një kapitull ka si do që tjetë. Letra e apostolit Jud. Është libri para fundit i Bibles. Juda, shërbëtor i Jezu Krishtit dhe vëllai i Jakobit, të thirrëve që u shëtëruan në Perëndin atë dhe të ruajtur në Jezu Krisht. Mëshira, paqja dhe dashuria u shumoft në ju. Shumë të dashur, ndërsa isha ngulmues që t'ju shkruaja për shpëtimin e përbashkët, ndjeva nevojën t'ju shkrua juve dhe t'ju bëj thirrje të luftoni për besimin që u që transmituar shetnërorve njëherë e përgjithmonë, sepse depërtuan në përmjet jush disa njërez që qenë shënuar që moti për këtë dënim, të pabes që e kthejnë hirin e Perëndis ton në imoralitet dhe mohojnë të vetmin zotëri Perëndi dhe Zotin ton Jezu Krisht. Dhe dua t'ju kujtoj, ndonë se tashme i dini gjithë këto, se Zoti, pasi e shpëtoi popullin e tij nga vendi i Egjiptit, pastaj i shkatroi ata që nuk besuan. I ruajti me prangat e përjetshme në errësirë për gjyqin e ditës së madhe edhe engjëjt, që nuk e ruajtën gjendjen e tyre të parë, por e lanë banimin e tyre. Po si Sodoma dhe Gomora, edhe qytetet përreth, që u dhanë pas kurvërimit dhe u dhanë pas qëroditjesh seksuale, janë vënë përpara si shembull, duke pësuar ndëshkimin e një zjarri të përjetshëm. Në të njëjtën mënyrë ndotin edhe këta e ndërruas mishin, përmbuzin pushtetin dhe blasfemojnë kundër dinjiteteve. Por kryengjëlli Mikael, kur në kundërshtim me djallin debatonte për trupin e Mojsiut, nuk guxoi të shqiptoi një gjykim fyes, por tha, Zoti të qërtoft. Kurse këta flasin keq për të gjitha gjërat që nuk i dinë, dhe për të gjitha gjërat që njohin në mënyrë natyrale, si kafsh pa arsye, në këto gjëra prishin vetën. Mirë ata sepse kanë marrë rrugën e Kainit dhe u dhanë pas qëroditjes së Balamit për fitim dhe mbaruan në rebelimin e Koreut. Amin deri këtu. Letra e Judës është letra e fundit e dhjatës të re. Duhet të jetë shkruajtur pak përpara shkatërrimit të Jeruzalemit dhe shkatërrimit të tempullit, dhe për këtë arsye dhe nuk flet as pak për shkatërrimin apostulli Jud, i cili është vëllai i Jakobit dhe vëllai i Jezusit Nazareas, sikur se lindi nga Jozefin nga babai i tij dhe nga nëna e tij Maria. Pas lindjes që kishte lindur Jezusi Nazareas nga fryma e shenjtë dhe nga Maria e Virgjër, ku ishte i parlindur i Marias, por edhe i birësuar nga Jozefi, për këtë arsye quhet edhe bir i Davidit, pra flasim për Jezu Krishtin. Kjo letër apostulli Jud e shkruan në një periudhë në fund të kishës së parë apostolike, përpara shkatërrimit të Jeruzalemit, nëse e shohim këtë se mbaron në 70-ën pas Krishtit shkatërrimi pra i Jeruzalemit. Sigurisht kishte edhe në vazhdim nga disa apostuj, por në të vërtetën përpara 70-ës të gjithë kishin vdekur përveç Gjonit, ku ishte nxënë si shumë i dashur i Jezu Krishtit, sikur se quhet edhe nga ana, kështu thuhet edhe nga ana historike. Juda, vëllai i Jakobit, drejtohet me këtë letër sikur se e prezanton veten e tij jo si apostull, dhe mundësisht e veçon veten e tij duke thënë se nuk është apostull, sikur se në paragrafin e 17 thotë: Por ju, shumë të dashur, mbani mend fjalët që ju kanë parathënë apostujt e Zotit ton Jezu Krisht. Pra nuk e shikon veten e vet si një apostull.
pavarësisht që është apostull dhe i dërguar edhe pra nga Jezu Krishti sipas vullnetit të Perëndisë, por ai vet nga vetja vet nuk e merr këtë titull, do të guxoja të thoja të apostullit. Por thotë se është shërbëtor i Jezu Krishtit nga njëra anë, do me thënë, ja kujtoni pak, se vëlezërit kur vazhdoi predikimin Jezu Krishti në kohën e mishit të tij, të predikoi për misteret e mbretërisë qiellore, për doktrinën e shëndosht, dhe njëkohësisht duke çliruar të gjithë të mposhtorit nga djalli, qoftë ato që ishin të demonizuar, qoftë ato që ishin të sëmur duke i shëruar çdo sëmundje dhe çdo lëngat, vëllezërit e Zotit fillimisht nuk e besuan, por në vazhdim të gjithë vëllezërit e tij, që të katër vëllezërit e tij e besuan dhe e pranuan se ai është Krishti, biri i Perëndisë të gjallë. Kurse Jakobi ishte bariu i par i kishës në Jeruzalem, të kishës qendrore do të guxoja të thoja, të kishës në vitet e para apostolike. Juda e prezantohet si shërbëtor i Jezu Krishtit nga njëra anë, kurse nga ana tjetër si vëllai i Jakobit, dhe u drejtohet kishës të Perëndisë me këto karakteristika. E para, të thirrur nga Perëndia atë. Sikur se thot Perëndia se të kam dashur me dashuri të përjetshme, të kam thirrur dhe të kam mëshiruar dhe të kam zbuluar Jezu Krishtin. Pra karakteristika e pare bijve të Perëndisë që pranuan Jezu Krishtin është se janë të thirrur të Perëndisë. Askërkush nuk vjen tek unë thërret Jezu Krishti nëse këtë nuk e thërret ati. Pra jemi të thirrur, por shumë janë të thirrur, por pak janë të zgjedhur. Tani karakteristika e parë bazë e të thirrurve që të jenë të zgjedhur është që të jenë të shëtëruar nga Perëndia atë. Pra të thirrur nga Perëndia atë dhe të shëtëruar nga Perëndia atë. Si? Se pare duke na rilindur, sikur se fjala Perëndis na thot se ati Perëndi në përmjet ringjalljes së Jezu Krishtit na rilindi si pas mëshirës së ti të madhe, na rilindi në një shpres të gjallë nga që besuam se Jezu Krishti u ringjall prej të vdekurvet dhe na dhuroj trashëgimin e paprishme të faf dhe të pafishkme që është e ruajtur në qiejt për ne. Dhe karakteristika e tretë është, e para është që janë të thirrur, pra karakteristikat e bijve të Perëndisë që kanë për të trashëguar mbretërinë e Perëndisë, pra e para është i thirrur, e dyta është të shëtëruar, dhe i shëtëruar ka dy kuptime. E para është i shëtëruar se je i veçuar, i shenjë do të thot i veçuar, se pari nga ati Perëndi për vetën e ti si bitë të tit, dhe e dyta i shëtëruar do të thot i pastruar, do më thënë i larë më gjaku në Jezu Krishtit. Kështu pra të thirrur nga Perëndia atë, si kurse na ka dashur me dashuri të përjetshme dhe na tërhoqi me mëshirën e ti, të shëtëruar nga ati Perëndi, ju jeni të gjithë të pastër me anë të fjales si dhe gjuat. Pra të pastruar dhe gjithashtu të veçuar si trashëgimtar dhe bashkëtrashëgimtar të Jezu Krishtit. Trashëgimtar të Perëndisë dhe bashkëtrashëgimtar të Krishtit. Dhe e treta, të ruajtur në Jezu Krishtin. Sikur se të njëjtën gjë thot dhe apostulli Paul, të ruajtur për një trashëgimi të pafishkme në të cilën me ruhemi me anë të forcës të Perëndisë, me anë të besimit në emër të Jezu Krishtit, në fjalën e Perëndisë, në ungjillin e Jezu Krishtit për shpëtimin që është gati për të zbuluar tek të gjithë njerëzit në kohën e fundit. Pra, të ruajtur nëpërmjet Jezu Krishtit, sikur se është e shkruar dhe shkrimi nuk mund të hidhet poshtë, se hiri e shpëtues i Perëndisë u zbulua tek të gjithë njerëzit nga ati Perëndi, dhe ky hir është Jezu Krishti, sikur se beri dhe nadha hir ati mbi hir, hiri i Jezu Krishtit pra
i cili u shfaq tek të gjithë njerëzit. Por na mëson vetëm ne të thirrurve, pra, të shëtëruarvet dhe të atyre që janë të ruajtur nga Jezu Krishti. Na mëson pra ne që të mohojmë së pari mos ndershmërinë dhe dëshirat e botës, e dyta të jetojmë në shëtërim dhe në ndershmëri, dhe e treta të presim me shumë dashuri ardhjen e Zotit ton Jezu Krisht për rëmbimin e kishës. Gjë ku është shumë e rëndësishme, për këtë arsye dhe apostulli Pal nuk heziton të na thot se unë, pra Pali, thot, betejën e mirë e luftova si apostull i Jezu Krishtit nëpërmjet vullnetit të Perëndis. Rrugën time e mbarova, duke qenë i drejtuar gjithmonë nga fryma e shenjtë. Dhe besimin e mirëmbajta. E lexoj edhe një herë tjetër. Të ruajtur nëpërmjet besimit për shpëtimin që është gati të zbulohet në ditët e fundit. Pra edhe apostulli Paul u mirëmbajt deri në fund, sikurse mirëmbajti besimin. Tani si mbetet gjë tjetër përveç se kurorës të drejtësisë, i cili beson me çdo siguri se Ati Perëndi do të ja jap ditën e fundit dhe jo do të më japë mua, thot vetëm, por do t'u jap edhe të gjithë vet të cilët stërviten, mësohen nga hiri i Perëndis që është shpëtues, që është zbuluar tek të gjithë njerëzit, për që të na mëson vetëm ne, cilvet ne, të thirrurvet, të shëtëruarvet nga Perëndiat dhe të ruajturvet nga Jezu Krishti. Nëpërmjet besimit, pra në fjalet e Krishtit. Kështu pra, urimi tani i apostullit Jud është i veçantë. Janë tre urime mundësisht, të veçanta. Deri më tani apostulli Paul, për shembull, kur uron që sikur se uron Timoteun apo kudo që bën urimet e tij, thot hiri, uroj që hiri, mëshira dhe paqja të jetë me ju. Edhe tek Timoteu, edhe Titut kështu i thot, por edhe tek të gjitha kishat, thot hiri, paqja dhe mëshira. Por tani apostulli Jud thot tre urime krejt ndryshe. Dhe mundësisht urime të cilat përshkruhen për ditët e fundit në kohën e fundit. Thot, mëshirë, paqe dhe dashuri. E përsëris, apostulli Paul nga njëra anë thoshte hirë, mëshirë dhe paqe, kurse Jakobi flet për mëshirë, për paqe dhe për dashuri. Dhe kjo nuk është asgjë tjetër përveç se mbretërisë të Perëndis, që është drejtësia e Perëndis, sikurse mëshira e Perëndis interesohet për ne, na mbron ne, na ruan, duke na thënë se unë jam buroja juaj. Sepse nëse nuk na ruan Perëndia, më kot mundohen rojet. Dhe nëse Zoti nuk ndërton shtëpinë, më kot mundohen ndërtuesit. Atëherë, pra, mëshira e Perëndis është ajo që jep në ne bile Perëndia atë që të jemi në siguri të plot. Dhe e dyta është paqja. Sa e rëndësishme është që të kemi paqen, të kemi qetësin, të jetë pra paqja e Krishtit, sikur se është princ i paqes. Mëshira vjen nga Perëndia atë që është drejtësia e Perëndis, paqja vjen në përmjet Jezu Krishtit, sikur se thot se paqen time u jap ju. Dhe nuk u jap paqen sikur e jep bota, paqen e frikës dhe të tmerrit, sepse kështu është paqja e botës. Por paqen e hirit u jap unë. Pra paqen e qetësisë, të gjeni qetësi, të jetoni në paqe, të mos keni frikë, të mos keni ankth, të mos shqetësoheni. Dhe e fundit është dashuria që jepet nëpërmjet frymës të shenjtë, sikurse është shkruar se dashuria e Perëndis atë derdhet në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë. Atë pra ku Juda i veçantë në shkrim uron
të për të thirrurt dhe të shëtëruarvet nga Perëndia atë dhe atyre të ruajturvet nga Jezu Krishti është mëshira e Perëndis, pra mburoja, interesi i Perëndis dhe drejtësia e Perëndis, paqja e Krishtit sipas hirit në një botë ku me të vërtet është e stërmunduar dhe që stërmundon edhe njerëzit, sepse stërmundohet nga vetë djalli dhe përfundimisht ju jep edhe dashurinë e Perëndis nëpërmjet frymës të shenjtë. Kjo është mbretëria e Perëndis, pra. Sikurse thot Jezu Krishti, së pari kërkoni mbretërinë e Perëndis dhe apostulli Jud uron së pari mbretërinë e Perëndis tek të shëtëruarit, tek të shëtëruarit nga Perëndia dhe tek ato që ruhen nëpërmjet besimit sipas hirit nga Jezu Krishti. Dhe tani futet brenda në problemin e ditëve të fundit. Mundësisht disa studiues të Bibles vite tani thonë se Luka e shkruajti veprat e apostujve, kurse Juda shkruajti veprat e largimit, të distancimit të njerëzve nga Zoti, ose më sakt veprat e besimit të apostujve të shkruajti Luka, kurse Juda shkruajti largimin e njerëzve nga Krishti. Është letra pra që përshkruan, letra e Judës, përshkruan karakteristikat në mënyrë të hollësishme për largimin e njerëzve në ditët e fundit. Sikur se thotë se në ditët e fundit do të vinë kohra të këqija, sepse njerëzit do të jenë plotësisht të larguar nga Perëndia dhe do të jetojnë sipas mishit, edhe nëse janë të rilindur dhe të pagzuar në ujë dhe të pagzuar akoma dhe me frymën e shenjtë. Pra që ta mohojnë forcën e perëndishmërisë, do të kenë trajt perëndishmëriet. Por le t'i shohim pak karakteristikat e largimit, që dhe uroj që Perëndia të na i shfaqe këto në mënyrë që të jemi shumë të kujdesshëm që të mos shmangemi as pak nga rruga e qëndrimit në doktrinën e shëndosht, nga ajo që thotë se unë jam udha e vërteta dhe jeta. Pra të mos shmangemi as pak nga gjurmët e Krishtit, por të ecim mirë në të gjithë vullnetin e Perëndis, është i mirë i përkryer. Jo si të pamençur, ku të mos dim se çfarë të bëjmë, por si të mençur, sikurse ditët e fundit janë të veçanta, janë shumë të liga. Kështu pra, apostulli Jud vazhdon dal nga dal në ecjen duke përshkruan përfundimisht largimin, jo vetëm largimin e njerëzve, por akoma edhe largimin e engjëjve nga prania e Perëndis. Të dashur, thot paragrafi 3, ndërsa isha ngulmues për t'ju shkruajtur për shpëtimin e përbashkët, pra ajo që mundohem që të shkruaj është se shpëtimi jon në Krishtin Jezus nga ati Perëndi, ky shpëtim është i përbashkët për të gjithë ne. Nuk ka tjetër mënyrë të shpëtoj njerin, apo me tjetër mënyrë shpëton tjetrin. Jo, nuk është e ndryshme vepra e Perëndis në jetën e njeriut, por është e përcaktuar dhe është e veçantë. E përsëris, se kaq shumë e deshi Perëndia botën, ku nuk e kurseu birin e tij të vetëm lindurin, por e dërgoi atë për shpëtimin ton, për shpëtimin tënd, për timin dhe për të gjithë vetë ne. Kjo është mënyra e veçantë, se dashuria e Perëndis atë e dërgoi Jezu Krishtin nëpërmjet për të na shpëtuar ne. Kështu pra, mundohem që të shkruaj dhe t'ju bëj thirrje dhe të përshkruaj nëpërmjet frymës të shenjtë, thot apostulli Jud, vëlla i Jezu Krishtit, thot të përshkruaj karakteristikat e shpëtimit të përbashkët. Por
duke parë ambientin në të cilin jemi katandisur në fund të kishës së parë apostolike, aq më tepër në fund të kishës së fundit apostolike që presim. Detyrohem, thot, e ndjeva nevojen t'ju shkruaj se mundohuni dhe ju bëj thirrje të luftoni për besimin e përbashkët të ungjillit, ku njëherë ju dha shejtnor vet. Kjo është karakteristika e dytë bazë. Një është ungjilli. Një është e vërteta. Një është Krishti. Nuk është Krishti i vogël apo ajo figura e shetja Mari apo të shenjtit e tjerë, por një është Zoti i të gjithë ushtrivet, Jezu Krishti, biri Perëndis të gjallë. Ne atë besojmë, ai është Zoti jon, ai është Perëndia jon, atij i besojmë, atë therrasim dhe tek ai shpresojmë. Një është shpëtimi jon, një është shpresa jon, një është besimi jon, i cili njëherë ju dha të shetërve të kishës të parë apostolike, sikur se doktrinat e kishës së parë apostolike u predikuan njëherë në vitet e kishës së parë apostolike dhe u shkruajtën njëherë nga 7 njerëz të thirrur të Perëndis, nga njerëz të veçantë, të cilët përshkruajtën njëherë fjalën e Perëndis. E dini se ka njerëz të pamend, të pandershëm, të cilët thonë po, filluam nga Ungjilli, por Ungjilli janë germat e para dhe fillimi i diturisë të njerëzve. Por ne përparojmë dhe marrim master të teologjisë, doktorat të teologjisë dhe shtohemi, përparojmë, ndërsa ju qëndroni aty. Dhe ne themi se aty do të qëndrojmë, deri në fund. Ma nuk shtoheni as pak, po shtohemi në besim, sikur se dëgjojmë vetëm fjalën e Perëndis, shtohemi në shpresë, vetëm në shpresën e Jezu Krishtin, dhe shtohemi në dashurinë nëpërmjet frymës të shenjtë, sepse më e madhja nga këto është dashuria. E mirë, nuk përparoni as pak me mendimet njerëzore, po përparojmë në besimin, në shpresën dhe në dashurinë, përparojmë në veprën e Perëndis. Sepse studiojmë fjalën e Perëndis, fjalën e Perëndis, ungjillin e Jezu Krishtit, me dëshirë që të qëndrojmë. Nuk shtojmë në fjalën e Perëndis që ta pasurojmë fjalën e tij, sepse fjala e Perëndis është edhe një herë e mirë për njerëzit. Në atë të qëndrojmë, nuk bëjmë asnjë shtesë në të, nuk bëjmë asnjë heqje në të, qëndrojmë në fjalën e Perëndis. E pa mirë, jeni të sigurt se mbani fjalën e të vërtetës? Mundohemi. Dhe Krishti na ndriçon mendjen. Dhe nëse shohim gabime, e ndreqim fill. Nëse kemi bërë ndonjë gabim, por një gjë e japim kujdes të madh. Nuk heqim gjën nga fjala e Perëndis. Për shembull, kur fjala e Perëndis thotë se gruaja nuk lejohet të predikojë në kishë, nuk është përparim të vendos gruan time të predikojë ungjillin apo një të lyer apo me pantallona të predikojë ungjillin. Jo, nuk është përparim kjo, por kjo është ferr. Ne qëndrojmë në fjalën e Perëndis, në mësimin fillestar, sigurisht në mësimin fillestar, ku thotë se nuk mundet njeriu ta ndaje gruan e vet apo gruaja burrin e vet, sepse e bën atë të shkel kurorin dhe ajo nuk shkon në parajs, por mbetet në ferr. Por tani janë shtjelluar gjerat, njerëzit janë shtjelluar, kanë vazhduar, po, kanë përparuar njerëzit, por me udhëzimin e djallit. Kurse fjala Perëndis është një që ju dha njerëzve një herë mirë në kishën e parë apostolike dhe do të mbetet deri në fund të kishës të parë apostolike. Dhe ne do të qëndrojmë besnik, të qëndrueshëm në fjalën e Perëndis. Ky është vendimi jonë. Në ungjillin e Jezu Krishtit, të shkruajtur nga duart e kishës të parë apostolike, nga fryma e shenjtë, sigurisht. Amen, vëllezër dhe motra, kjo është e vërteta. Aty do të qëndrojmë.
Ma jeni si të vonuar pak, do më thënë jeni pak me mendimet të prapambetura, lavdi përëndis që kemi këto mendime, ma jeni pak të ashpër, të egër jemi pak me vetën tonë, jemi të tjerët, hajde pak edhe me familjen tonë, po, me vetën time dhe me familjen time jam dhe do të vazhdoj të jem pak i egër, pra që të qëndrej në fjallën e përëndis, do të themi egër. Nuk është që të mos jem pak i egër për të jem i but duke shkelur fjallën e përëndis, jo, për të të jem i thjesht dhe i but në zemër, me zemër të but, me frym të përullur, duke u dridhur në fjallën e përëndis, ashtu sikur se don përëndia. Atëherë pra jam i detyruar, thot apostulli Jud, kam është ndjej shumë të nevojshme që t'ju shkruaj duke ju bërë thirrje të luftoni për besimin, në atë besimin ku njëherë nuk ka besim tjetër. Atëherë në kishën e para apostolike u dorëzua në të shenjtit, njerëz të shenjtë të Perëndis, tek të thirrurit, tek të shëtëruarit dhe tek ato që ruhen deri në fund nga Jezu Krishti. Përse jemi detyruar? Ja, këtu tani futemi dal nga dal në veprat e largimit dhe distancimit të atyre që nuk besojnë, sepse depërtuan me ligësi dhe me mashtrim të djallit në krishterimin, në popullin e Perëndis, në kishat e Jezu Krishtit, depërtuan ndërmjet jush njerëz të cilët qenë të shënuar që moti për dënim. Në gjykimin, për gjykim do më thënë, cilat janë karakteristikat e tyre. E para është se janë të pabes. Cila është karakteristikat të pabesit? Është e që shohim që thot, nuk ka friken e Perëndis dhe nuk ka dhe turp për njerëzit. Vishen si pas dëshirave të mishit të tyre, bënë qëfar të duan si pas dëshirave të zemrave të tyre, shkojnë ku të duan si pas krenarisë jetës të tyre. Pra të pabes, njerëz të pabes, ndërsa Perëndia donë që të jemi të ndershëm, por jo me një trajt ndershmëriet, por të ndershëm ku pranojmë forcën e Perëndis, të kemi perëndishmëri pra. Perëndishmëria në ne përparon, kur njëriu përparon në praninë e Perëndis, në respekt përpara Perëndis, me një respekt fetar, si kur se thojnë njerëzit, qëndrojmë në fjallën e Perëndis. Predikojmë dhe qëndrojmë në fjallën e Perëndis. Leqë dhe vetë Zotë Jon Jezu Krisht, si pas respektit ndaj atit Perëndi, që ndrënte me respekt dhe me drithma për para atit, duke kundrështuar të ndimet e djallit. Për këtë arsye, nga ato që pësoj edhe mësoj, dhe kështu bëj për kryer, që të bëhet një shkak i madh shpëtimit për ne, të kush ne, tek ne që i bindemi plotësisht fjales së Jezu Krishtit, ungjillit, këto janë të shpëtuarit. Ma si pas hirit jeni të shpëtuar në përmjet besimit, amin dhe vërtet është kjo, por të mirëmbajtur ose të ruajtur, jemi në përmjet bindjes tonë në ungjillin e Jezu Krishtit, pra në Jezu Krishtin, sepse mbajtëm besimin që njëherë e mirë u dha tek të shetërit të kishës të para apostolike dhe i ruajmë deri më sot në kishën e fundit apostolike. Pra, dëpërtuan me fshehtësi brenda në kishë, të pa besë, vishën si kërë të duan, bëjnë ato që mendojnë, si pas dëshirës e mishit të tyre, si pas dëshirës të zemrës të tyre dhe si pas krenarisë e jetës të tyre. E dyta, e kthejnë hirin e Perëndis në imoralitet. Dhe gjoni, e dinin çfarë të thot imoralitet, dhe me thënë, bëjnë vepra jashtë natyres njerëzore.
duke e shëndorruar hirin shpëtimtar të Perëndis, që na mëson që ta mohojmë pandeshmërinë. Dhe çfarë thojnë? Nuk prishpun, jetoni në dëshirat si pas botës, u shpëtuat si pas hirit, shpëtimi nuk humbet, nuk humbet, shpëtimi thua, në emër tënd predikuam, në përmjet frymës të shenjtë, me dhuntit frymërore, bëm shumë mrekullira, dëbuam dëmonet, shporoni prej mejet ju që vepruat në paudhësi. Beti paudhësin dhe do të themun ty nëse humbet apo jo shpëtimi. Çfarë do të thot paudhësi? Do të thot të shkelesh fjalën e Perëndis. Do më thënë ecën pa patur frikën e Perëndis dhe pa patur edhe turp për para njerëzve. Zotit të na ruaj. Atëherë pra e kthejn hirin e Perëndis në imoralitet. Zotit të na ruaj. Hiri i Perëndis është jo të mbuloj dhe të fshe mëkatin dhe mos ki frikë, mos ki frikë, bëj që të duash, ekziston hiri i Perëndis që është mbi ty, shporu prej mejet, Satan, hiri i Perëndis u dhan nga ati Perëndi në përmjet Jezu Krishtit për të më çliruar nga çdo mëkat dhe që të eci në vullnetin e Perëndis që është i mirë dhe i përkryer, të mos shmangim majtas apo djathas. Sigurisht që si pas hirit jemi të shpëtuar, për hiri i Perëndis më mëson që të mohoj në jetën time pa ndershmërin, dhe më thënë nuk kam friken e Perëndis dhe s'kam turpin e njerëzve dhe imoralitetet e tjera të beq të dua dhe që të më pëlqej. Por jo, të jetoj në drejtësin e Perëndis dhe në drejtësin e njerëjut që është një rob e një losur, por i drejt, i shëtëruar, i vequar nga Perëndia atë si bir ose si bie Perëndis. Të drejt, të shenjt dhe të ndershem me frikë të Perëndis dhe me nderim për para njerëzve dhe duke patur turp për para njerëzve. Veçanarisht hiri i Perëndis shpëtues, i cili nuk është për të mbuluar mëkatin, por është për të dhenë ilaçin që ta shëroj njeriu nga mëkati. Dhe na mëson të presim hiri, na mëson të presim me shumë dashuri duke kërkuar, sikur se thot fjala e Perëndis se fryma i thot Zotit eja, edhe nusja thot eja, dhe kush dëgjon fjalën e Perëndis të thot eja, Zoti Jezus, të rëmbesh kishën tënde, eja të më rëmbesh. Dua të jem me ty në përjetësi, dhe nëse ti nuk vjen të më rëmbesh, atëherë nuk vi unë dot këtë tek ti. Qoftë me një ftesë personale, me anë të ringjalles të të vdekurve, qoftë me rëmbimin e kishes, u bën vullnetit si në qiej edhe në tokë. Pra presim ardhjen e lume të Zotit tonë Jezu Krisht. Dhe karakteristika e tretë, duke e mohuar të vetmin Zotëri Perëndi dhe Zotin ton Jezu Krisht. Do më thënë, duke ven edhe personat të tjerë të cilët do të mbulojnë Krishtin dhe do të bëjnë edhe më të mëdha të madhë Krishtin. Do më thënë, shetja mari më e madhja. Çfarë do të thotë më e madhja? E virgjër. Nuk e lindi Krishtin, ku e peti si ishte, nuk mbeti me lindjen e Krishtit, nuk mbeti e virgjër kur lindi Krishti, kur lindi Krishtin, dhe lindi edhe fëmijë të tjerë, kurse ato thojnë se mbeti e virgjër dhe në fund të jetës të saj. Lejohen tre martesa, tre divorce, dhe divorci automatik. Zotit të na ruaj në këto ditët e fundit, du të qëndrojmë, të qëndrueshëm, të patundshëm në hirin e Perëndis dhe plotësisht të bindur në Ungjillin e Jezu Krishtit. Dhe tani përshkruan me hollësi më të madhe, derisa përshkruajti ato që mohojnë, pra të vetmin Perëndi, Zotëri Perëndi, të vetmin Zotëri Perëndi, dhe Zoti është një, një është Jezu Krishti.
i vetmi ndërmjetës në mes të Perëndisë dhe njerëzit është njeriu Jezu Krisht. I vetmi Jezu Krishti ndërmjetësi bir i Perëndisë të gjallë, njeri dhe Perëndi, i cili vdiq si njeri për mëkatet tona dhe Perëndia e ringjalli si njeri për të na shfaqsuar ne. Dhe tani njeriu Jezu Krisht është në të gjathtë të Atit dhe njeriu Jezu Krisht ndërmjetëson për ne. Por nuk pushoj se qeni Perëndi kur. Është dhe gjithmonë do të jetë Perëndi, por njëkohësisht edhe qenj i therrur. Vdiq për mëkatet tona dhe gjaku i Krishtit na pastron nga çdo mëkat. Vazhdon tani duke përparuar në përshkrimin e largimit, thot, dua t'ju kujtoj, ndonë se tashme e dini të gjitha këto, se Zoti, së pari, pasi e shpëtoj popullin e ti nga vendi i Egjiptit, a i i shkatroj ata që nuk besuan. Cilët janë ata? Ishin 12 vëzhgues të dërguar nga Mojsiu për të parë vendin që rrith të qumësht dhe mjalt, ku Perëndia i urdhëroi duke ju thënë shkoni dhe merr tashtini në dorë, sepse unë po ua jap. Dhe ato vajtën dhe në vend që të mendojnë sipas hirit nëpërmjet besimit se Perëndia do të na i dhurojë të gjitha këto vende, ato duke parë sipas shikimit nuk besuan. 10 nga të 12-tat. Nuk shkojmë dot ne atje, ma kush të tha se mundesh? Sigurisht që ti nuk mundesh, sigurisht që unë nuk mundem. Nuk mund të hyjë në mbretërinë e qiejve tun. Si, do të fluturoj, të shkoj atje, njëri i pa vlerë, i pa forcë, të hyjë në mbretërinë e qiejve. Por ai, Ati Perëndi, me bëri, do të urdhëroj Jezu Krishtin. Angeli do të thras me të madhe duke thënë ja dhendri po vjen, dhe kur të dëgjohet boria e Perëndis nga qielli, vetëm Jezu Krishti, Zoti jon, i vetmi madhëri, Zot, do të vi të më rëmbej. Sigurisht që unë nuk shkoj dot atje, por Krishti mundet të më marrë dhe të më qojë. Dhe mundësisht të me ringjallë në përmjet frymës të shenjtë, sikur se Ati Perëndi e ringjalli atë, dhe të hynë në mënyrë të pasur në përmjet portave të në mbretërinë e qiejve. Nuk mundemi ne të zotërojmë tokën e premtuar. Ka shtat lartë, anakinët, ka qytete me të fortifikuara, me muret të mëdhaja. Ma qëfar janë muret për para të pletfuqishmit Perëndi? Qëfar janë shtat lartit anakin për para të pletfuqishmit Perëndi? E kupton një Izraelit se kush është Perëndia në të cilin besoni? E kuptojmë ne sot se kush është Perëndia në të cilin besojmë? Na thirri, na rilindi, na pagëzoj me frymën e shejt. E kupton se kush është Zoti yt dhe Perëndia yt? Ç'është e pa mundur për Perëndin? Të mos harrojmë atë që tha Zoti. Të besojmë gjithmonë të shkruajturën. Beso në Zotin Jezu Krisht. Beso. Dhe të gjitha do të jenë të mundshme për ty. Kush beson në te, të gjitha mundet. Të gjitha janë të mundshme për Perëndin. Të gjitha janë të mundshme dhe për ata që beson. Mund të besosh? Jo. Nuk mundem të besoj. Asgjë nuk mundem, Zot, të bëj. Një të neqe e ndrysh kur jam. Asgjë s'bëj dot. Por ti mundesh ti bësh të gjitha në mua, o Zot. Ti mundesh, o i plotfuqishëm, të me japësh besimin, dhurat, që të besoj në emër të Krishtit. Dhe kur të besoj në emër të Krishtit, ai është emër mbi çdo emër, për para të cilët do të gjunjëzohet çdo gjuhë, qiellor, toksor dhe nën toksor, dhe çdo gjuhë do të rrefej se ai është Zoti im dhe Perëndia im. Ati i besoj. Dhe të pamundshmet për njerëzit janë të mundshmet tek i plotfuqishmi Perëndi dhe tek ai që beson në emër të Jezu Krishtit, të birit të Perëndisë të gjallë.
emër mbi çdo emër. Kush e therret, kush beson në emër të Krishtit, shpëtohet. Nga se? Nga të gjitha shpëtohet. Edhe nga anakinët, edhe nga muret e mëdhaja, edhe nga armiqtë e mëdhenj, edhe nga ushtrit e armiqtë, edhe nga djalli dhe nga satani, i cili është i mposhtur, është i coptuar, nuk mundet të të prek, nuk mundet të më prek, sepse Jezu Krishti e coptoi kokën e djallit dhe ai është tani Zot i Zotërve dhe mbret i mbretërve. Lavdi emër të Krishtit. E falenderojmë Perëndin. Pasi e shpëtoi popullin nga Egjipti, ata nuk besuan që edhe pse i shpëtoi nga Egjipti, sipas hirit që i shpëtuar nëpërmjet besimit dhe kjo dhuratë e Perëndis, luftën e mirë luftova, rrugën e mbarova, besimin e mirë mbajta. Deri kur, deri në fund, nuk duhej ato anakinet, nuk i shifte, i shifte shumë mirë, nuk shifte muret të mëdhaja, shumë shifte, por e dinte se Jezu Krishti është ai që shemb të gjitha muret e ferrit. Kisha e Jezu Krishtit është trupi i Krishtit. Dhe ne jemi pjesë e trupit të Krishtit. Dhe Zoti joni është Zoti dhe Perëndia jon. As kërkush nuk mundet ta prek kishin. Portat e ferrit nuk do të kenë forcë mbi te. Lavdi vëllezër dhe motra, lavdi emrit të Perëndis. Por jo vetëm popullin e Izraelit që nuk besoi dhe i shkatroi dhe i lan kockat e tyre në shkretir përveç dy veshguesve të Jozeut dhe Kalebit, të cilët kishin tjetër frymë që të ndjekin plotësisht dhe të bindën plotësisht fjalës të Perëndis. Ato hyn, trashëguan tokën e premtuar për lavdi të dhe nder të Perëndisat. Por edhe engjëjt. Engjëjt të cilët nuk e ruajtën gjendjen e tyre të parë, por e lan banesën e tyre, aty ku ishin në qiell. Dhe ç'është kjo? Kjo është shumë serioze të dashur vëllezër dhe motra, edhe për engjëjt. Çdo engjël nga djalli dhe nga satani që ishte kerubini, atje dhe të gjithë engjëjt kishin mision dhe vepër në mbretërinë qiellore. Gjithë secili prej tyre kishte veprën e tij personale. Kishte vend qëndrimin e tij dhe të gjithë lavdëronin. Tjetër ishte vepra e kerubinëve, tjetër ishte vepra e serafinëve, tjetër ishte vepra e kryeengjëve, tjetër ishte vepra e engjëve, pra gjithë secili kishte misionin e tij, veprën e tij dhe banimin e tij. Kështu e njëjta gjë ekziston edhe për kishën. Gjithë secili nga ne ka e hirin e ti nga i plotfuqishmi Perëndi, ka mëshirën personale nga i plotfuqishmi Perëndi, dhe ka dhe forcën dhe veçanshmërinë e frymës të shenjtë në te, në mënyrë që atë që mundesh ti, askërkush tjetër nuk mundet ta bëjë, dhe derisa mundesh dhe është për ty, du ta bësh sakt. Atë që mund ta bëj unë, as kërkush tjetër nuk mund ta bëj. Për shembull, në familjen tënde, as kërkush nuk mund të jetë ai që do ta ndërtoj, ai që do ta përforcoj dhe ai që do ta drejtoj për në mbretërinë qiellore. Fëmijët e ti janë fëmijët e tu. Sikur se unë nuk ndërhyj dot në familjen tënde, në fëmijët e tu, apo në kështu edhe ti nuk mundesh të futesh dhe të ndërhysh në veprën time personale, familjare, apo në veprën time në kish. Dhe cila është vepra ime? Vepra ime është qoftë në stat personal, qoftë në stat familjar apo në kish, unë mundem me hirin e Krishtit, me dashurinë e Perëndisat dhe me bashkësinë e frymës të shenjtë, vetëm unë mund ta bëj. Mjafton që të bëj atë që të mundem për ta bëj. Jo të dua të bëj më tepër nga sa mundem dhe as të përtoj
që ti bëj, ato që mundem ti bëj. As me atë krenarin të bëj pak më tepër nga sa mundem, por as me përtaci të mos bëj atë që mundem ta bëj. Pra, kështu njeriu i Perëndis, aq sa mundte bente. Aq sa mundet ben njeriu i Perëndis, dhe kjo është vepra jote, që të bësh atë që mundesh. Dhe mundësisht që të përmbushësh veprën tënde, të therret, jo vetëm që të vendos Zoti në vendin që duhet të shërbesh, por edhe të therret që të zhvendosesh, të shkosh edhe tjetër kun për të bërë veprën të cilën Zoti ka përgatitur për ty. Aleluja. Për këtë arsye, duhet që gjithmonë të jemi gati. Behu, jini gati, sepse në atë orë që nuk e prisni vjen biri i njeriut. Dhe që vjen biri i njeriut, sigurisht është për ditët e fundit që do të vitë në arambej. Por vjen biri i njeriut për të të dhënë urdhër se çfarë duhet të bësh. Të jesh gati gjithmonë, gjymtyrët e tua të stërvitura, në mënyrë që të bësh vullnetin e Perëndis, të mirë dhe të përkryer, dhe jo sikur se ti mendon, don apo të pëlqen, por sikur se Zoti e bën në ty. Bëhuni pra gati, sepse në atë orë që nuk e prisni, vjen biri i, për, i biri i njerëzit për të të dhënë urdhër. Për të dhënë urdhër se çfarë duhet të bësh, si duhet të jesh dhe se ku duhet të jesh. Për këtë arsye, keni kujdes, rrini zgjuar dhe lutuni, sepse ai që don të pengoj që të përmbushësh misionin tënd është djalli, i cili don të të bëj të ndryshosh rrugën, të biesh në tundimin. Për këtë arsye, mos i lini vend djallit, thot Krishti. Kështu pra, edhe engjit akoma e braktisën e vend rojen e tyre, e braktisën dhe lanë veprën e tyre, e braktisën vendbanimin e tyre nga aty ku duhet të ishin. Dhe si rezultat u mashtruan nga mashtruesi që mashtron gjithë botën, i cili është djalli dhe satani, ndoqën atë duke e braktisur nga vendbanimi i tyre, për këtë arsye dhe i plotfuqishmi Perëndi i ruajti ato me pranga të përjetshme në errësirë. Dhe ç'është kjo, pranga të përjetshme në errësirë? Këtë nuk e dim dhe s'duam ta mësojmë kurrë. Perëndia e din këtë. Deri në ditën e gjigjit të madh. Por ne çfarë? Të qëndrojmë besnik dhe të patundshëm në fjalën e Perëndis. Bëj dhe jeto sikur se Krishti të ka përcaktuar për ty, të ka dhuruar një familje, mos shif të bësh tjetër, u martova me një grua, mos shif të martohesh me tjetër, ke një vepër në kish, atë të bësh dhe mos shif të tjera, por bëj atë që ke, të jesh bashkëshort i mirë, baba i mirë, vëlla i mirë, shëptor i mirë, në veprën e Perëndis, atë që të mundesh, atë të bësh. Dhe karakteristika e tretë bazë është sikur se Sodoma dhe Gomora dhe qytetet përreth që u dhanë pas kurvërimit dhe u dhanë pas çoroditjesh seksuale janë vënë përpara si shembull duke pasur ndeshkimin e një zgjarri të përjetshëm. Do më thënë dhe e thot shumë bukur apostulli Paul tek letra e ti drejtuar romakëve se Perëndia është që i dorëzoi ato sepse e ndryshuan lavdin e Perëndis të paprishëm me njeriun e prishëm në mënyrë që Perëndia i dorëzoi ato në papastërtin e zemrave të tyre. Cilën papastërtin e tyre? Të ndryshojnë atë që ka bërë Perëndia tek njeriu.
sepse adhuruan më te për krijesën se sa krijuesin që është i bekuar për jetë. Amen. Dhe mëkati që nuk falet është imoraliteti. Aty mbaron durimi i Perëndis dhe për këtë arsye përshkruan shembuj ndëshkimi me në zjarr të përjetshëm. Përfundimisht këto njerëz, njerëzit ato që nuk besuan, e dyta ato që braktisën vendbanimin e tyre, është sikur të lënë shtëpinë time dhe të ndërtojë një shtëpi tjetër, të lënë shtëpinë që është kisha e Perëndis që më ka vend dhe të shkoj të bëj diçka tjetër timen, të lënë veprën time dhe të bëj diçka tjetër sikur se fantazoj unë. E braktisën vendbanimin e tyre dhe ran në imoralitet. Do më thënë shkatruan trupin e tyre, frymën e tyre dhe mendjen e tyre. Dhe vjen e katërta, vinë dhe fantazojnë, ku me fantazin e tyre ecin, duke bërë endra dhe ndrime të ndryshme, e di çfarë do thotë ndërrues, të drejton në ferë direkt ndërruesi. Ndërroj, bëj endra, dhe në fund vazhdoj të ndërroj edhe për mëkatin. Në endrat e tyre të fjala Perëndis thot tek letra e apostullit Pjetër tek Tito, bindi ato që të binden pushteteve, sepse nuk ka pushtet veçse nga Perëndia. Dhe kush nuk ju bindet pushteteve, nuk i bindet Perëndis. Dhe kështu rezultati është të gjykohet me botën. Atëherë pra edhe ato ndërrojnë dhe fantazojnë. Çfarë fantazojnë? Fantazojnë gjëra që janë jashtë fjalës të Perëndis, jashtë bindjes të Ungjillit, fantazit e tyre. Sikur se pushtetin e mos përfillin, infektojnë mishin e tyre duke shkelur fjalën e Perëndis, dhe pushtetet që vën Perëndia i blasfemojnë, flasin keq për ta. Pushtetet pra ku Perëndia i ka vën. Në dhjetën e vjetër thoshte, kush gjykon dhe akuzon princ të Izraelit të vritet. Kur njeriu ka këto katër karakteristika, ku shpet ti themi, pabesin, braktis veprën e tij, e imoralitetin dhe fantazit ose ndërrimet, të shpjegoj fjalën e Perëndis sipas fantazisë të tij, jo të u bazuar në bindjen e fjalës së Perëndis, por duke u bindur në fantazinë e tij dhe drejtohen në paudhësi. Këto njerëz janë karakteristikat e largimit të ditëve të fundit nga Perëndia. Perëndia të na ruaj të dashur vëllezër dhe motra, të qëndrojmë të qëndrueshëm dhe të patundshëm në fjalën e Perëndis derisa të vijë Zoti të na rrëmbej me hirin e Krishtit dhe me forcën e frymës së shenjtë. Amen.